Si është Erditi? Se s'dim asgjë për jetën personale të Erditit. Tu wireless-i, në fare. Jo, wireless-in punon shumë mirë këtu të neve, po. Na thuaj një gjë për... Po, ti mendon gjithë këtë çuntje të zgjidhur? Unë nuk parajgjykoj fare. Ashtu, e? Fare, fare. Ti mund të jetë atë zgjidhje jote. Po, sigurisht. Është dikush në jetën tënde? Po, sigurisht. Okej. Dhe... Shumë i rëndësishëm, bile. Shumë i rëndësishëm. Wow. Po shoh në pak më tutje, po shoh wedding bells. I thonë amerikanët. I thonë amerikanët. Ja, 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 është njeriu i jetës? Ja, ja, okay. Është njeri shumë i rëndësishëm. Okej. Okay. Vetëm kaq mund thuash është njeri shumë i rëndësishëm. Emocionova tani. I fushës i para, s'është i fushës tonë, apo jo? Jo, nuk është i fushës. Jo, s'kalishës tonë për fat. Për fat të keq. Fat të keq apo fat mirë? Nuk e kupton dot që ne mund të bëjmë prova edhe në tre të natës. Ah, okay, s'e kupton. Nuk kupton dot që ne në katër të mëngjesit mund të çojmë edhe të hapim një fletore edhe të shkruajmë. Mm. E çapo bën fikë dritën. Është një lidhje që vazhdon prej vitesh? Po. Sa vjet, nëse mund të dim? 22. Ai sport për. Për ca vite domun? Është një lidhje konsoliduar, unë ndjehem shumë mirë, jam shumë i lumtur që kam dikë që më mbështet në çdo aspekt jetës time. Mhm. Dhe emocionova. Po, emocionova, do të e kuptom se unë emocionua. Që është dashuruar po. Ah, bremo. I bie. Kështu do të, kjo do të. Po kjo do të thot pak. Kjo do të thot. Okej. Praktikisht po. Mirë, fakti që ke një person pranë i cili nuk është i fushës, po kam përshtypjen ka filluar të të kuptoj tashmë. Po, se kam përshtypjen ke shumë vite, ke disa vite. Po, me nga e ke krijuar këtë përshtypje? Po, pra, nga e kam krijuar këtë përshtypje. Që që ka filluar tashmë të të kuptoj, besoj. Po, sigurisht më ka kuptuar që në fillim, se unë ndaj gjërat që në fillim. Po, pra, të më shafin nga shqerë. Dhe që ka jo për famën tënde, a që më tepër që nuk qënë ka e fushës së artit, për famën tënde, për faktin që njerëzit mund të ndalojnë në rrugë, dikush mund të puthi, sapo e the, një grua dhe të puthi, dhe jam e sigurt që ka dhe fanse që të shkruajnë. Shkruajnë sa të duash. Po çfarë do të thuash? Nuk më kam dot, gjithsesi. Që do të thotë E mirë, kupton këtë pjesë, shqetësohet, bezdiset apo shkënaqet? Ka raste që shqetësohet, ka raste që i mirë kupton, për gjithë sigurisht. Më kupton, ajo di pjesën ti, ajo di siç edhe unë ashtu di që ta ndaj punën nga jeta ime nga jeta dhe dhe ajo gjithashtu e kupton pjesën time të punës dhe pjesën time të jetës, më thënë, kështu që prandaj... Me të dashurën që ke, Erdit, se nuk është ka që vështirë të themi, a mund të quajmë të dashurën? E thjeshtë në takim miq. A, oke. Okay. Për kështu, më pa e pash, më pa e më pash. Qo një birë atje.